Jemi rikthyer nga klipi i lojës. Si që pat, loja ishte kjo loja famshme me shishe. Vajzat bën ca pyetje provokuese për njëra tjetrën, ishin ca gallat, por ca të tjera në quan dhe në gjëra pak më ekstreme, le të themi. Si që thash në fillim të spektaklit, ne kemi vendosur mos t'i transmetojmë si pamje, sepse janë pamje goxha të shëmtuara. Dy nga vajzat kanë arritur edhe në Përplasje fizike që janë Cindy dhe Gjeneta. Nëse mund të vini këtu në skenë me mua, keni mikrofonin besoj të dyja. Cindy dhe Gjeneta, unë i kam parë pamjet, normalisht nuk do doja kur që të shihja skenat të tila ashtë më pak nga vajza të rritura, të pjekura. Jam gogja e shgënyër sepse nuk do doja asë njëherë në jetë ashtë më tepër në shizon top. Në gjithë sezone të kishin pamjet të tila mes dy vajzave. Nisi me një pytje provokuese, le themi, dhe pasoj në një përplasje fizike. Por ne si produksion kemi vendosur një përjashtim të menjëhershëm si për Sindin, ashtu dhe për Gjenetën. Fatkeqësisht, ne si produksion nuk e tolerojmë asë njëherë dhunën në asnjë lloj rasti. Kështu që më vjen shumë keq, goca, rrugtimi juaj mbyllet këtu sot. Më bëni një falënderim? Patjetër, një falënderim mund të bësh nëse faleminderit. Jam shumë e kënaqur që kam marr pjesë në Season Top. Siç e kam thënë në fillim, kjo ka qenë një nga eksperiencat që nuk e kisha provuar dhe doja ta sfidoja veten. Pavarësisht çdo gjëje, unë jam shumë besnike e vlerave edhe virtyteve të njerëzit. Dhe kam treguar dhe këtu dhe jam shumë e lumtur që kam njohur vajza shumë të mira dhe që punojnë dhe kanë talente dhe që duan të ecin përpara. Faleminderit shumë produksionit të gjithëve. Jam shumë e lumtur që e kam ndarë këtë eksperiencë me ju. Dhe faleminderit shumë mamit, motrës, babit, vajt edhe të fejuarit tim që më ka suportuar gjatë gjithë kohës. Shumë faleminderit. Faleminderit Cindy. Unë s'du të flas shumë, do flas në moment dytë kur mbish mundësia, o këtu o diku tjetër. Kur të jepet mundësia. Gjeneta ka shumë për të dhënë me sa e kuptoj. Gjithsesi, unë do doja shumë t'i falenderoj vajzat për gjithë eksperiencën që kanë ndarë këtu me ne. Më vjen shumë keq që rrugtimi juaj po mbyllet kështu në këtë lloj forme sepse mendoj që vajzat kanë pasur goxha premisa për të ecur para, apo jo? Sara, të shoh që do të thuash diçka? Edhe mund të japim një koment siguri. Po patjetër, patjetër. Për ngjarjen që ka ndodhur. Po, realisht më vjen shumë keq sepse të dyja jeni vajza të reja që sapo e keni nisur këtë rrugtim, edhe më vjen shumë keq që pikërisht në spektaklin tuaj të parë që ju po merrni pjesë si konkurrente, të përjashtoheni dhe të përjashtoheni për një sherr, për gjëra banale. Më vjen shumë keq dhe është jemi pak pa fjalë me të drejtën. Është shkurt edhe fajin ju avë të dyjave sepse që nga nisja e pyetjes që ka qenë shumë provokuese e deri kur ka arritur momentin në sherr dhe shpresoj që domethënë ti kërkoni edhe një falje të gjithë ndjekësve apo publikut që e ndjek Season Topin edhe ju ka përkrahur. Unë kam marr pjesë në kompeticion. Duhet të presësh lloj-lloj pyetjesh. Çështja është se si reagojmë në ndaj pyetjeve. Çështja është vërtet se faktikisht mund të hasim në çdo lloj provokimi të mund të çojë rrugës, ëh. Kjo zot të çon në ndonjë presione të mëdha, si çdo punë tjetër, por veçanërisht ekrani ka presione të mëdha. Dhe pse duhet bihem prej provokimeve? Kjo tregon karakterin e të dyja vajzave. Si vajza që bën pyetjen, si vajza që kundërpërgjigjet. Dhe sot ku jemi, sot jemi me një përjashtje. Ne në klipin që kemi parë ka pasur aqë shumë gabime nga të dyja vajzat, kështu që prandaj kemi vendosur që të dyja të përjashtohen, sepse nuk ishte një gjë nga pyetja që u pasua në afrim fytyre dhe më pas në sherë që nuk kemi më qatë shtojmë. Nëse keni diçka Sara të fundit, po. Që kam. Nëse donit flasë këshu efto, që edhe të them qëfar duhet të them, është që të dyja janë gabim. Nëse duhet të flasë me qëfar mendoj unë si Sara, Gjeneta, ti mua nuk më pëlqen, ti sot e ke marë Cindy në qaf. Cindy, episodin e kaluar, më ka ndjekur zbathur deri tek makina, dhe më ka thënë, Sara, të lutem, unë kam nevoj për një këshil nga ty se si unë të përmirsohem në këtë kompeticion, sepse realisht unë duaj që të punoj shumë me vetën dhe duaj shumë këtë gjë. Kështu që Gjeneta, ti, mania jote për ta bërë Season Topin Big Brother, dhe që thua këtu nuk dua të sarojmë, dua të sarojmë diku tjetër, ka marrë në qaf një vajzë që realisht donte të punonte për këtë vend, dhe unë nuk e vlerësoj fare këtë gjë. Për mua më vjen shumë keq për Cindy. Nuk ja vlen të zgjatë për Cindy. Mos e zgjiti se as mua nuk më vjen keq, jo, më vjen keq nuk jam me vajzat sepse di që doje të qëndroje. Megjithatë kam jetën shumë të bukur jashtë dhe kam shumë plane, shumë gjëra të bukura, nuk është problem. Faleminderit shumë.
Francesca, diçka të fundit përpara se ta mbyllim? Po, shiko, jam e bindur që mund të ketë njerëz që do ndjekin në këto momente dhe do mendojnë kush u Basara dhe Francesca për t'i komentuar këto vajza, po duke qenë se ne kemi qenë në një situatë jo të këndshëm, besoj se jemi persona të duhura për ta komentuar këtë gjë. Shere me disë vajzave janë shumë të shëmtuara. Ne kemi qenë në një pozitë ku ishim mbyllur në një shtëpi ku nuk mund të dilim nga presioni. Po ju këtu jeni të lira. Ju ishit të lira, thjesht të çoheshit dhe të hiqshit dhe të vazhdonit jetën tuaj dhe e bërt këtë zgjedhje dhe më vjen shumë keq se ju keni ardhur këtu për të treguar aftësitë tuaja në këtë sfidat dhe keni zgjedhur që të tregoni një gjë shumë të shëmtuar dhe jo të përkushtoheni në gjithë të gjën që të bukur që po bëjmë këtu dhe më vjen shumë keq se të dy vajzat keni dhënë goxha vlerë këtij edicioni dhe nuk mendoj se meritoni të ikni në këtë mënyrë. Faleminderit shumë Francesca, Sara, Gerta dhe Sara Gjordeni për komentet. Gjithsesi vajza mund të kaloni në backstage. Faleminderit shumë për eksperiencën tuaj, faleminderit gjithçka që i dhatë këtij spektakli përveç kësaj të fundit normalisht. Siç e patë loja vajza që ka performuar le të themi pak më mirë ishte Daniela, e cila gjithashtu fiton një dhuratë nga Tezori d'Orienten. Eksploroni botën e mrekullueshme të Tezori d'Orienten me esencat e mirëqenjes. Në vizionin e saj, kjo markë është krijuar duke u bazuar në konceptin e mirëqenjes personale. Tezori d'Orienten përfaqëson një linjë të plotë ritualesh bukurie për lëkurën tuaj, gjithashtu edhe për produkte për përdorim shtëpiak. Duke filluar nga aromat e shkëlqyera të parfumeve, shampot, aromatikët e ambientit, zbutësit e shumë e shumë të tjera. Secili produkt është krijuar me shumë kujdes dhe shumë dashuri në Itali. Përjetoni aromat më unike, shijoni elegancën dhe përkujdesjen natyrale për trupin tuaj. Të gjithë gamën e këtyre produkteve mund ta gjeni në të gjitha supermarketet dhe marketet në gjithë Shqipërinë, gjithashtu dhe në pika shitjesh të ndryshme në vendin tonë. Zbuloni më shumë, ndriçoni ditën tuaj me Tezori d'Orienten, udhimi juaj i ardhshëm. Urime edhe një herë Daniela për produktet që fitove dhe ne shkëputemi për një hapësirë të shkurtë publicitare dhe më pas rikthehemi me photoshooting. Kristina, cila është kjo aroma magjepse që e duke përdorë? Kjo aroma magjepse është Tezori d'Orienten që lë një super aromë në trupin tim. Të lutem, ahidhe mua. Po, pa, pa. Shumë aromë e mirë. Provojni dhe ju. Danja, sa herë që të shoh, mrekullohem nga buzëqeshja jote. A mund ta di sekretin tënd? Do ta them, por bëju gati mos shko direkt çojun, okay? Okay. Atëherë pas buzëqeshjes time fshehet një staf shumë i mirë, një klinik aq e mirë që gjendet në mes të Tiranës, Dental Med Austria. Stafi perfekt, shumë të sjellshëm. Un aty du të rrij gjithë ditën, jo vetëm përfundoj punën. A do të thosh dhe mua? Thuaj të lutem. Ja, të lutem, mos më thuash se kjo klinika është shumë e thjeshtë. Shkosh në qendër të Tiranës, shkosh shkojmë bashkë tek Dental Med Austria.